Përshëndetje të nderuar televizionistë, ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Ditën e dieshme, kryetari i Bashkisë së Sarandës, zoti Stefan Çipa, ka pritur ambasadorin e Suedisë në Maqedoni me atribute edhe për Shqipërinë, zotin Stefanson. Kryetari i Bashkisë së Sarandës, zoti Stefan Çipa, ka pritur dje në zyrën e tij zotin Mats Stefanson, ambasador i Suedisë në Shkup, me atribute ambasadori edhe për Shqipërinë. Kryebashkiaku Çipa i bëri diplomatit suedez një profil të Sarandës. Duke u folur për dimensionin turistik të Sarandës, ai u ndal në eksperiencën e vitit të kaluar, ku për herë të parë pati një pranim të shtuar të turistëve suedez në Sarandë, fal bashkëpunimit të suksesshëm mes Bashkisë së Sarandës dhe të ngarkuarit me punë të ambasadës suedeze në Tiranë, zotit Svensson. Çipa tha se ky vit do të shtojë me 30% fluksin e turistëve nga vendet nordike, pasi promovues të Sarandës janë bërë ata mbi 1000 suedez që pushuan me ture një javore në verën dhe vjeshtën e kaluar në Sarandë. Pal bashkëpunimit midis Bashkisë së Sarandës dhe ambasadës suedeze në Tiranë dhe befaqe zoti Svensson, është rritur shumë pranimia turistave suedez në Sarandë dhe unë doja t'ju përshëndetë t'ju falenderoja dhe juve me cilësin ambasadori që mbuloni në Shqipërin për kujtesin që të bashkëpunim ka ardhur nga shkëndimi kontakte të repasteshme. Ambasada e suedez ishte para prezent këtu edhe në pritin e tjerë turistave, po edhe në duke parë kushtet e akomodimit të tyre. Dhe me kënaqësi konstatojmë që turistat që janë rikthyer në Suedi po bëjmë promovues të Sarandës, duke thënë se si ka kaluar këtu dhe si vjet, nga informacionet që kemi marrë nga ambasada suedez, nuk të turistat do të fishohet. Zoti Stefanson tha se kjo ishte vizita e parë në jugun e shqiptar dhe u shpreh se keni një vend shumë të bukur. Ambasadori tha se zoti Stefanson i ka folur për suksesin e bashkëpunimit me Bashkinë e Sarandës, nga e cila u shpreh se ka krijuar një konsideratë të lartë për zotin Çipa. Stefanson tha se këtë vit do të ketë në Sarandë turistë edhe nga dy destinacione të reja përveç Stokholmit, si dhe nga Oslo dhe Kopenhagen, dhe se do të vinë për të pushuar këtu turistë nga të gjitha vendet skandinave. Ai klasifikoi ata në grupe të mëdha të rinj nga këto vende dhe në grupin e moshave të thyera që kanë më shumë interesa për turizmin kulturor. Before that, of course, there have been individual tourists coming, mainly coming to Corfu and then making short excursions to Sarandë. Edhe më parë ka patur turistë që vinin në Sarandë, por ata bënin ekskursione të shkurtra. Ata vinin në Korfu dhe thjesht vizitonin Sarandën. But now last summer, one of the biggest travel agencies started the direct flights to Corfu, with people staying here for one or two weeks. Por siç e dim, vitin e kaluar kompania më e madhe ton turistike filloi fluturime të drejtpërdrejta për në Korfu, dhe siç e dim, turistat vinë në Sarandë në rrim për një ose dy javë. And this year they have also started flying from Oslo and from Copenhagen. Por sigurisht këtë vit dy destinacione të reja ose dy nisje të reja janë Oslo dhe Copenhagen. Which means, of course, more Scandinavian tourists, but also more Swedish tourists, because many Swedish people who live in the south of Sweden, from Malmö, they usually use Copenhagen to fly. Sigurisht, më thënë, do të ketë turist, më shumë turist të vendeve skandinave, por nuk duhet harrojmë që dhe jugu i Suedis përdor aeroportin në Kopenhagenit për të ardhur këtu. Kështu që do ketë akoma më shumë turista suedez. Në interesin e zotit Stefanson, në bisedë me zotin Çipa ishte edhe klima zgjedhore në Sarandë. Ai tha kryebashkiakut Çipa se kishte dieni që nuk rikandidonte për një mandat të dytë, ndërkohë që i përcolli opinionin që ai ka për të si një kryebashkiak mjaft popullor. Referuar eksperiencës së tij të vlerësuar, Stefanson pyeti nëse parashikohet të ketë ndonjë problem deri në fundin e fushatës. Zoti Çipa e siguroi ambasadorin Stefanson se pritshmëritë janë që fushata të vijojë e të përmbyllet me të njëjtën qetësi e kulturë europiane që ka deri tani. Saranda e ka një ndër cilësitë veta më të çmuara, respektimin e pluralizmit politik dhe të alternativave qeverisëse, pasi këtë respekt e ka edukuar në dekada përbërja heterogjene popullsisë, komunitete me prejardhje të ndryshme krajnore, fetare, etnike dhe kulturore, të cilat bashkëtojnë harmoni të plotë e të admirueshme, është shprehur Stefan Çipa. Ai vlerësoi zhvillimin e qetë fushatës, ndërkohë që i tha zotit Stefan Son, se i vetmi qortim që mund t'i bëhet asaj është se mund t'ishte më pak e kushtueshme për kushtet e vështirësive ekonomike që kalon shteti dhe popullata në vendin tonë.
Është firmosur sot në zyrën e kryetarit të bashkisë zotit Stefan Çipa marrëveshja për Universitetin e Ri Mjekësor në Sarandë. Është nënshkruar sot një memorandum mirëkuptimi mes Bashkisë së Sarandës të përfaqësuar nga kryetari aktual zoti Stefan Çipa dhe Fondacionit Sokrates të përfaqësuar nga Antonio Gallione, kardiolog i shquar dhe eurodeputet italian. Marrëveshja e nënshkruar mes tyre parashikon detyrimet e palëve për hapjen e një universiteti të ri me profil mjekësor dhe ekonomik në shërbim të turizmit. Marrëveshja për këtë institucion të ri të arsimit të lartë që i shtohet Sarandës u bën në praninë të deputetit Koço Kokdhima dhe bashkëshortes së tij zonjës Briçi dhe Kokdhima. Universiteti me disa dek të profilit dentar dhe të menaxhimit në turizëm parashikon të nis nga funksionimi në vitin akademik 2015-2016. Ne sot do nënshkruajmë memorandumin për hapjen e Universitetit Mjekësor dhe Ekonomik të Sarandës. Falë edhe bashkëpunimit të më pash, por edhe të vjenësimi që ka bërë deputeti zonës sotit Koço Kokdhima. Mendoj që hapja e Universitetit Mjekësor dhe Ekonomik të Sarandës të jetë një nderi madh i këtij qyteti, sepse bën realisht një qytet tridimensional. Është qytet me qendër qafur, qytet turistik, por dhe qytet universitar. Ne kemi deg të kemi filialë të Universitetit Publik të Tiranës. Noi abbiamo comunque una filiale appunto dell'Università Pubblica di Tirana. Sarà por duke krijuar dhe deri në funksionim universiteti që ne kërkojmë të fillojë që nga viti 2015-2016, pra Universiteti Mjekësor dhe Ekonomik, do jenë studenta që do vinë jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet të tjera të Europës, dhe pashu dhe trupi pedagogik, profesorat e nderuar, që i bëjnë ndër Sarandës, që i kthejnë Sarandën në një qytet metropol, dhe jo vetë turistik, por dhe të elitës universitare. Zoti Galioni tha se trupa akademike do të jetë nga Italia, dhe se me diplomimin e marrë në këtu universitet, studentës shqiptarë do të mund të prezentohen edhe në Europë. Ai tha se kjo është iniciative e mirë për Shqipërinë dhe Italinë, dhe ka vlerësuar rolin e deputetit Koço Kokdhima dhe mbështetjen e gjetur nga Bashkia e Sarandës, që e kanë shumë për zemër këtë iniciativë. Questa è un'iniziativa buona per l'Albania, ma anche per l'Italia. Kjo është një iniciativë e mirë për Shqipërinë patjetër, por mbi të gjitha edhe për Italinë. Perché l'Albania è un paese che fa così. Sepse Shqipëria është në rritje, është në zhvillim. Tutta l'Europa invece. Ndërsa e gjithë Europa ka shumë dihet situata. Ma con questa iniziativa già subito i cittadini albanesi hanno un diploma riconosciuto in Europa. Por me këtë diplom studentët shqiptar kanë mundësinë të jenë të prezantuar në Europë. Penso che questo è un fatto utile a tutti. Dhe kjo është një diçka e dobishme për gjithë. Io mi impegnerò moltissimo. Do impegnerò. Come ho sempre fatto in questi 2-3 anni perché penso che sia una cosa utilissima per tutti. Do impenjojmë në maksimum, sepse mendoj që është një diçka shumë e dobishme për të gjithë neve. Nga anë e vetë zoti Stefan Çipa, tha se ky universiteti i dytë e bën me të vërtet edhe më të plot dimensionin e Sarandës, edhe si qytet studentor. Kryetari i bashkisë Stefan Çipa ka vlerësuar ndikimin e deputetit Koço Kokdhima si negociator për këtë sipërmarrje qysh në nisje të mandatit të tij. KQZ-ja ka nisur sot shpërndarjen e materialit të zgjedhor për procesin zgjedhor të 21 qershorit. Zëdhënësja e këtij institucioni, zonja Drilona Hoxha, është shprehur. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nisot shpërndarjen e bazës materiale logjistike zgjedhore për procesin zgjedhor të 21 qershorit. Zëdhënësja e këtij institucioni, Drilona Hoxhaj, deklaroi se në ndim të këtij procesi kaq të rëndësishëm për zgjedhjet erdhi dhe prodhimi në kohë dhe me të gjitha elementet e sigurisë së kërkuar nga koti zgjedhor, i flet vetë votimit për kandidatët për kryetar bashkie dhe kandidatët për këshillat bashkiak për 61 bashkitë nga firma slovene Cetis. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nis shpërndarjen e bazës materiale logjistike zgjedhore për procesin zgjedhor të 21 qershorit. Procesi transportimit të bazës zgjedhore logjistike për të shpërndarë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në çdo KZZ do të kryhet në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes. Gjithashtu në zbatim të detyrimeve ligjore të parashikuara të Kodit Zgjedhor,
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po zhvillon trajnime me anëtarët e komisioneve zgjedhore të nivelit të dytë sipas programit të trajnimit, i cili tashmë është bërë publik, por është vënë gjithashtu edhe në dispozicion të partive politike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve konstaton se pjesëmarrja në këtë trajnim nuk ka qenë e plotë, pavarësisht njoftimeve publike dhe angazhimit maksimal të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të siguruar mbarvajtjen e këtij trajnimi të rëndësishëm për procesin zgjedhor. Dhe situata paraqitet shqetësuese konkretisht në tre qarqe, Gjirokastër, Shkodër dhe Sarandë, ku nuk është paraqitur asnjë komisioner në vendet e trajnimit. Duke qenë se trajtimi vazhdon deri në datën 18 qershor, KQZ-ja e bën thirrje partive politike që kanë propozuar komisionerët e qendrave të votimit i marrin masat që të gjithë komisionerët të marrin pjesën në programin e trajnimit të shtrirë në të gjithë vendin, pasi trajnimi i tyre ka impakt të drejtpërdrejt në mbarvajtjen e procesit në ditën e votimit dhe më tej në etapat e tjera si numërimi i fletëve të votimit dhe nxjerrjen e rezultatit. Agjencia Kombëtare e Bregdetit, së bashku me mjetet e ushtrisë, ka vazhduar pastrimin e vijës bregdetare të plazheve, duke filluar nga Dhërmiu, Borshi deri në Sarandë. Në vazhdim të pastrimit të vijës bregdetare në sezonin turistik 2015, Agjencia Kombëtare e Bregdetit, së bashku me mjetet e ushtrisë, po vazhdojnë aksionin e pastrimit të zonës bregdetare në Sarandë, Borsh, Dhërmi e të tjerë. Kjo agjenci ka nisur një bashkëpunim të gjerë me pushtetin vendor që bën pjesë në vijën bregdetare, duke nisur nga Velipoja deri në Ksamil, si dhe me ndihmën e mjeteve të ushtrisë. Deri tani janë hequr një sasi e madhe mbetjesh urbane të lëna nga pritjet e objekteve pa leje gjatë sezonit dimëror nga Inuk, si dhe mbetjet përgjatë rrugëve në zonat e plazheve pranë detit. Për të ofruar turistët kinezë që të vizitojnë në vendin ton, Agjencia Kombëtare e Bregdetit ka krijuar një sër broshurash promocionale në gjuhën kinezishte në lidhje me vlerat e aseteve kulturore dhe turistike të vendit. Nga dita e sot me Parku Kombëtar i Butrindit ka një fletpalosje të dedikuar dhe në gjuhën mandarin apo e njohur si gjuha kinezishte. Kjo mundësua nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit, e cila ka ndërmarrë një iniciativë për të krijuar një seri broshurash promocionale dhe në gjuhën kinezishte për vendet e trashëgimisë kulturore në vijën bregdetare. Ne mendojmë se duhet një përgatitje minimale përpara se të ftojmë turistin kinez në vendin tonë, është shprehur drejtori i kësaj agjencie, zoti Auron Tare. Grupet kineze që po vizitojnë vendin tonë në fakt janë të pakta, por potenciali është tejt i madh. Vetëm vitin e kaluar Europa Qendrore u vizitua nga rreth 2 milion turist kinez. Tregu kinez po shihet si tregu i së ardhmes për turizmin europian dhe shifrat janë në rritje. Është interesante, thot drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, se i vetmi vend europian që ka pasur një të shkuar shumë interesante me kinën është Shqipëria, por që fatkesisht deri më sot nuk ka pasur zhvillime strategjike për ta përdorur Shqipërinë si një pikë të rëndësishme të turizmit rajonal. Përkthimi dhe botimi një sër fletpalosjesh të vendeve tona të trashëgimisë kulturore në gjuhën kinezisht është hapi i parë shumë modest, por shumë i rëndësishëm për mikpritjen e turistëve kinez, ka përfunduar drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit, zoti Auron Tare. Në videolajmin e sotëm do të shifni pasionin e një luani në kopshtin zoologjik të Johannesburgut për të luajtur me topin. Në videolajmin e sotëm do të shifni një luan një quajtur Triton, i cili është 11 vjeç që jeton në kopshtin zoologjik të Johannesburgut në Afrikën e Jugut, i cili ka një pasion të çuditshëm për të luajtur me top. Ndoshta do të ketë qenë ethet e botrorit të futbollit, të cilën ai e ka ndjekur, sepse në momentin që dikush nga personeli i parkut lëshon topin, ai zgjohet dhe fillon të luajë. Ai kalon orë të tëra duke luajtur, duke bërë triblime dhe mbrojtje imagjinare. Edhe është shumë xheloz për topin e tij, aq shumë sa nuk lejon askënd nga 7 luan në të tjerë që ndodhen në kopështin zoologjik të luajnë me të. You'll hardly see the lions doing anything, but once you throw a ball into Triton's enclosure, he goes crazy chasing the ball around the enclosure. I think all soccer players can come and learn a thing or two from Triton because he's the best soccer player up to so far.
Të nderuar teleshikues, mbas këtij videolajmi përfundojmë këtu edicionin informativ të ditës. Ju falenderojmë për vëmendjen. Miropafshim në edicionin e radhës.